Një ditë përpara vendimit të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian për nisjen e bisedimeve, katër kryediplomati bëjnë thirrje homologëve të vendosin çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Ministrat e Çekisë, Polonisë, Hungarisë dhe Slovakisë në një letër të përbashkët theksojnë se progresi dy vendeve është mbreslënës. Ata kanë transformuar ekonominë, gjyqësorin, administratën publike dhe aparatet e sigurisë. Ne nuk mund të jemi të pavëmendshëm ndaj këtij realiteti dhe të kërkojmë justifikime për të mos ecur përpara me procesin e integrimit në BE, ndërsa BE vendos nëse do të fillojë bisedimet e pranimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Është e rëndësishme të theksohet se dy vendet kanë përmbushur kriteret që BE përcaktoi për ta, duke vendosur reforma të ndërlikuara të brendshme. Katër ministrat e jashtëm e quajnë nisjen e negociatave një impuls të ri për Shqipërinë. Koha është e gatshme për të marrë një vendim të guximshëm për të ardhmen, e jo vetëm këtyre vendeve, por edhe të gjithë Ballkanit Perëndimor dhe BE-s. Një vendim pozitiv do dërgojë një sinjal të qartë se BE njeh rezultatet konkrete në përmbushjen e kushteve të përcaktuara. Ai do t'i sigurojë rajonit një impuls të ri për reforma dhe transformime të mëtejshme. Të martën paradite, ministrat e jashtëm të BE-s do të diskutojnë për zgjerimin dhe negociatat. Ata pritet të nxjerrin konkluzionet për të dyja vendet e më pas të miratojnë ato. Dokumenti do t'i paraprijë vendimit final të krerëve të shteteve në 17 dhe 18 tetor.